Fatmir Lima, kryetari i nismës, është shpreh i gatshëm për mi fillu bisedimet me lëvizjen vendvendose për mandatarin e qeverisë Kurti 3, zotri Albin Kurtin, ku ka thonë që nëse krijimi i qeverisë varet nga 3 votat e nismës, atëherë nisma është e gatshme me bashkëpunu pa kushte me lëvizjen vendvendosje. Mirë po, do duhet edhe një herë mu diskutu çështja e kryetarit kuvendit, sepse vazhdojnë me besu që një njeri që ka kriju preqarje, nuk është i bashkë me të gjithë, nuk do duhet me kryetar kuvendit e kështu me radhë. A do të kemi ndryshim të kryetarit kuvendit dhe qeveri Kurti 3, apo kushtet kushtet në thojza të zotri Limës janë për zotri Kurtin të papranueshme dhe pavarësisht mundësisë së krijimit të qeverisë do të shkojnë në dhjetor, në qenë, në votime, në zgjedhje nacionale për me zgjedhë dhe njëherë partinë e duhur ose partinë e duhur.